Kjo është Freskida Pasho. Pas 10 vitesh studimi në mjekësi, është rikthyer në vendlindje për të ushtruar profesionin e neurologes në Spitalin Rajonal Omer Nishani. Fillimi punës në një ambient të njohur e bën atë të ndihet më komode dhe më e sigurt. Pas mbarimit të fakultetit të mjekësisë, vazhdova specializimin afatgjat 4 vjeçar në neurologji. Ishte një periudhë 10 vjet shkëputje pas mbarimit të gjimnazit. Mjekësinë gjithmonë e kam patur qejf dhe ishte një ndër preferencat e para që pata fatin të arrija dhe që e finalizova me sukses deri në specializimin afatgjat në neurologji. Kjo është një favor nga ana ime sepse ndjehem më komode të punoj në rrethin tim, në rrethin nga kam ardhur, sepse mundësitë e zgjidhjes tash ishin gjitha rrethet e tjera. Unë kam filluar punë në muajin gusht të vitit të kaluar. Ka qenë një periudhë e lezetshme, një periudhë me sakrifica, me sfida, por që deri tani kemi përballuar me sukses. Jam mirëpritur shumë mirë edhe nga kolektivi i mjekëve dhe infermierëve. Të gjithë kanë qenë goxha bashkëpunëse dhe puna deri në ditët e sotme ka ecur mirë dhe shpresoj që do vazhdojmë me këtë ritëm edhe më tej. Të veçanë neurologjin e bën fakti se është e fokusuar në një grup sëmundjesh që janë të panjohura për specialistët e tjerë, thot Freskida. Komunikimin mjek-pacient ajo e vlerëson si pikën më të rëndësishme, pasi hapi më kryq në vendosjen e diagnozës së saktë është marrja e anamnezës. Neurologjia është një specialitet paksa i veçantë nga specialitetet e tjera, sepse është i fokusuar në një grup sëmundjesh që po themi janë të panjohura shumë nga specialistët e tjerë dhe si duhet për çfarë do lloj patologjie simptome neurologjike jemi të parët që thirremi edhe në urgjenca dhe në konsulta. Komunikimi mjek-pacient është shumë i rëndësishëm sepse ti në fillim duhet ta kuptosh pacientin, të kuptosh ankesat e tij dhe të kesh durim ta dëgjosh deri në fund. Kjo është faza më kyçe dhe më e rëndësishme në marrjen e anamnezës që quajmë neve. Pra historiku i sëmundjes është hapi më i rëndësishëm diagnostik që na ndihmon edhe në hapat e tjerë të mëtejshëm. Ndërsa flet për kushtet që ofron Spitali Gjirokastrës për pacientët me sëmundje neurologjike, Freskida zbulon edhe mjekimin më të ri që ka filluar të aplikohet për personat që bëjnë ishemi cerebrale. Punojmë në një spital rajonal, disa mundësi i kemi të kufizuara, por që neve përpiqemi me ato që kemi dhe me ato që na ofrohen të bëjmë maksimalen për pacientët tanë. Të ardhmen tuaj, ku e shihni? Për momentin ndihem mirë këtu ku jam, siç e thash edhe më lart, ambienti është bashkëpunues, pacientët janë bashkëpunues, të kuptoshëm. Normalisht që ka edhe situata që nuk ka dakordësi në marrëdhënien mjek-pacient, por që janë të tjera gjëra që na limitojnë. Përpiqemi të jemi korrekt në këtë lloj marrëdhënie. Planet afatgjata, asnjëherë nuk bëjmë plane afatgjata, sepse si dihet e nesërmja çfarë na ofron. Për momentin ndihem mirë këtu ku jam, e ardhmja asnjëherë nuk i dihet, mbetet enigmë.